Prokuroria ka krijuar 2 lëndë për ndjekje të ndërtimeve pa leje në Çajër. Kryeprokurori Ljupço Kocevski, duke folur për të njëjtat, tha se të 2 lëndët janë të ndërlidhura dhe me shumë gjas, të njëjtat mund edhe të bashkohen. Në një intervistë për emisionin 360 shkallë, ai gjithashtu tha se ka mjaftueshëm prova për të njëjtat. Për bashkimin e mundshëm të lëndëve për ndërtimet pa leje në Çajër u pyet sot edhe kryeministri Hristian Mickovski. I njëjti deklaroi se organet duhet të kryejnë obligimet që kanë dhe të marrin masa nëse ka dyshime për vepra penale të kryera. Organet duhet t'i kryejnë punët e tyre nëse diçka të tillë ka vendosur prokuroria. Është punë e tyre. Unë nuk kam se të komentoj. Në rast se ka bazë për çfarëdo vepre penale, nuk ka dhe nuk duhet të ketë dilema. Por pak minuta më herët, në të njëjtin fjalim, ai paralajmëroi se vetëm ka filluar procedura për shkarkimin e kryeprokurorit Ljupço Kocevski. Nuk presim nga prokurori që të del të thot, po, jam fajtor, nuk arrita në punën time. Argumentet janë, opinioni është dëshmitar për punën e prokurorisë dhe gjykatave. Procedura për shkarkim është në rrjedhë sipër dhe ka filluar para zgjedhjeve lokale. Kujtojmë se ndërtimet pa leje në Çajër u aktualizuan nga ish-kryetaria e qytetit të Shkupit Daniela Arsovska, e cila disa muaj para përfundimit të mandatit të saj 4 vjeçar zhvillonte aktivitete në terren me paraqitje live në rrjetet sociale, duke i publikuar ndërtesa që ajo pretendonte se janë të paligjshme. Ajo doli publikisht me kopje dokumentesh që duhet të tregonin se legalizimi, i cili është problematik në vetvete, është bërë madje edhe me dokumente të falsifikuara. Për këtë ajo ka dorëzuar në prokurori padi penale kundër ish-kryetarit të komunës së Çajirit, të cilin e akuzon se ka bërë legalizime të ndërtesave në mënyrë të paligjshme duke falsifikuar dokumente.